Ishin këto disa nga titujt kryesor të këtij edicioni, do të shohim tani më gjërësisht prej orës 11 të paraditës Asamblea Kombëtare Partisë Socialiste vijon punimet me dyert të mbyllura. Në fokus janë jo vetëm zgjedhjet parlamentare 2025, por edhe riorganizimi strukturave brenda partisë. Media ka nisur me një analizë për sa i takon punës së bërë nga strukturat e Partisë Socialiste në teren dhe përgatitjet e zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. Në fokus janë edhe realizimi detyrave të lëna në Kongresin e partisë më 8 vjetor, aty ku kryeministri Rama njoftoi se pranvera vitit 2024 do ta gjejë Partinë Socialiste me struktura të reja. Punimet në asamble kanë nisur me qarkun e Tiranës, ku Rama ka pasur rezerva për strukturën e partisë në Kavaj për të vjuar më pas me Shkodrën, Lezhën dhe Fierin. Report televizion mëson se kryeministri ka kërkuar emrat e drejtuesve në bazë me performancën më të ulët. Në një prononcim për media para se të niste punimet, asambleja kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama bëri të qartë se nuk bëhet fjalë për ndryshime, por se riorganizimi do të bëhet në të mirë të punës për të arritur objektivat e vendosura edhe për zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Mirë, ndërkohë që kjo asamble është zhvilluar ditën e sotme me dyer të mbyllura, por se çfarë ka arritur të marrë vesh për sa i përket dhe se çfarë është diskutuar dhe është folur më gjithësisht brenda kësaj sale, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Daniela Maloku. Daniela, të përshëndes. Alda, të përshëndes. Në fakt vijon prej më shumë se 5 orë është asambleja e Partisë Socialiste, një asamble ku në fokus është riorganizimi i partisë. Megjithatë, çdo qark ka bërë një analizë konkrete të punës së bërë nga strukturat e Partisë Socialiste deri në këto momente. Përpara kryes socialistit Edi Rama kanë qenë drejtuesit e qarqeve, por edhe disa prej kryetarëve të degëve, ato që kanë evidentuar problematikat në zonat e tyre, por edhe kanë shpalosur punën e bërë. Fillimisht, sikurse edhe ju e theksuat, puna e gjithë asambles ka nisur me qarkun e Tiranës, aty ku krye socialisti Edi Rama ka tërhequr vëmendje veçanërisht për bashkinë e Kavajës, ku në zgjedhjet e fundit vendore, pra në zgjedhjet 14 majit, Kavaja u fitua nga Fisnik Qosja, kandidati i opozitës, ndërsa replika apo po themi diskutime ka patur sa i takon strukturave të Partisë Socialiste në këtë bashki, duke theksuar se kërkohet më shumë punë pikërisht në bashkinë e humbur në zgjedhjet e 14 majit. Ndër të tjera, Rama i ka kërkuar drejtuesit politik të qarkut të Tiranës, zotit Erion Veliaj, emrat e atyre të cilët nuk kanë zhvilluar po themi punën ashtu sikurse duhet, teksa kanë vijuar më pas edhe qarqet e tjera. Në këto momente, në fakt, unë do të më duhet të lëviz, Alda, sepse po bën edhe përgatitjet për daljen e kryeministrit Edi Rama, për deklaratën për para medjave nëse zoti Rama do zgjedh të flasë. Mirë, Daniela, merr kohën tënde, nëse do të ketë diçka, sigurisht do të kërkosh linjën dhe do jemi sërish së bashku. Faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.